Sidoqoft, po të shohim gjithë të kuadër, pra optimal mundësish integrimi dhe bashkëpunimi nga të gjitha pikpamjet, pastaj nuk mund të mos jemi të kënaqur për numrin e ndërmarrjeve italiane që janë të pranishme këtu, janë rreth 900, por janë shumë pak në fakt. Për atë, po të marrim parasysh ambicjet tona dhe potencialet e vërteta të territorit tonë që mund të ofrojnë pra hapësirat dhe mundësit, mund të ofrojnë shumë tepër hapësira dhe mundësi. Si nga pikpamja numerike, ashtu edhe cilësore. Italia është partneri me një peshë, me peshën shumë më të madhe, të rëndësishme të eksporteve në Shqipëri. Në 2014 kemi arritur në 52%, pra, si vëllim, por besojmë shumë se ka ende shumë mundësi për të bërë edhe më shumë. Dhe sigurisht, ajo që ka mund të bëhet në mënyrë thelbësore, pra mund të bëhen ata që punojnë në sektorin privat dhe që kanë aftësit për të investuar në këtë vend. Dhe unë jam shumë i kënaqur që të them se është një situatë, një gjendje ku ka përmirësime nga të gjitha pikpamjet përsa i përket hapësirës, klimës, për të bërë biznes në Shqipëri.